Jemi rikthyer në studio, vijojmë që ndrojmë në pjesën e dytë programit për ditën e sotme dhe në këto minuta në vazhdim sigurisht ne do të ndalemi në një diskutim mjaft interesant, sigurisht Melinda Paja, ajo është një poete në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku përmes vargjeve të saj ajo nxit detarizmin. Ne kemi kënaqësinë ta kemi në studio. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Është kënaqësi aty për veçantë është për mua të jem në këtë studio, kaq të mrekullueshme dhe ti them mirëmëngjes Shqipëri, të gjithë shqiptarëve ku do janë brenda dhe jashtë vendit. Kënaqësi dhe për ne në fakt zonja Paja të flasim për ju, dhe në fakt edhe për karrierën tuaj si poete, për sa i përket atyre që ju shkruani në fakt. Si ju ka mbështetur komuniteti shqiptar atje në Amerikë? Për sa vitesh ndodheni si fillim edhe më pas si e ka gjetur le të themi letërsia juaj publikun atje? Un jetoj prej 15 viteve, 15 vjet në Amerikë. Si çdo emigrant është pak e vështirë, jo, asë një gjë nuk është e letë, por mbështetja, unë kam gjetur një mbështetje të për të madhe në komunitetin shqiptar që ndodhet në Filadelfia. Të gjitha gratë shqiptare, kur unë kam nisur të shkruaj, dhe pse kjo ka qenë shumë e hershme, por jeta ndonjëherë t'i kthen edhe rrugët. Por të gjithë emigrantët atje më kanë mbështetur, më kanë shtytur, mezi presin t'i lexojnë. Më shtyn hem ai Linda kurdo postosh poezi të reja. Kjo është një mbështetje tepër e veçantë, plus edhe asaj që unë përjetoj ditës. Ju jeni fokusuar më shumë tek rrjetet sociale, pra i postoni poezitë tuaj apo edhe i botoni? Edhe i botoj. Unë kam bërë 4 vëllime edhe jam duke punuar me të pesti. Por natyrisht edhe të postosh në rrjetet sociale, aty kam gjetur mbështetjen edhe nga emigrantët, por qoftë edhe nga shoqëria, qoftë edhe aty ku punoj. Kjo është ajo që më jep më shumë frymëzim, më shumë edhe atë që unë kaloj gjatë ditës. Ndiem. Me gjitha të pasionin për letërsin, nga nga tjetërsi gjenë vetën mes letërsis dhe jetës në emigracion, për pos pasionin që ju keni? Po, tani është, si që thamë, bështetja emigrantve, por emigrimi është tepër tepër i vështirë. Unë punoj edhe 3 punë, pra i bie që të punosh 16 orë ose mbi 16 orë. Kjo është një lodhje që është tepër tepër, por mua më jep shumë kurajo, shumë ajo që përjetoj. Unë punoj në spital dhe ajo që përjetoj qoftë edhe me pacientët, aty unë gjej frymëzimin tim. Dhe pse jo ta hedh në letër edhe ta ndaj tek të tjerët. Kur thua unë bëj 3 punë, është pa, shumë, në fakt, shumë. Për një person i cili besoj, domethënë, do të mjafton dhe një për sa kohë jetoni në Amerikë për të jetuar normalisht dhe për të dedikuar pasionit tuaj. Pse 3 punë? Çfarë ju shtyn që të punoni kaj shumë? Nuk është se unë do të mohoja edhe ekonomia, sakrificat, por unë atje ku punoj më ndihem shumë jeta ime e dytë, si të mund të them edhe familjare, është me pacientët. Dhe unë marr shumë nga ata. Pra e shikoni si burim frymëzimi, po thënë. Po. Çfarë punë bëni konkretisht në spital? Ndihmës infermiere. Edhe aty këtë bësh me pacientët, aty vështron, merë historitë e tyre, sepse ti ke jetën tënde, por ti bësh pjesë e jetës së tyre. Do të veçojë një histori ta rrëfeje për ne këtu? Patjetër, nuk është shumë larg, që ishte momenti që unë sa dolia punën, edhe më dërgojnë direkt mesazhin, Majlinda kemi nevojë për ty, kemi një pacient, edhe ai do një kujdes të veçantë, do që ti rrish një person për sipër. Tash pa tjetër, kjo më jep shumë, asnjëherë nuk them jo. Por ajo ditë ishte ndryshe nga të tjerat, sepse ai pacient ishte me aftësi të kufizuara,
Un kisha patur edhe herë të tjera, por ky pacient ishte shumë i veçantë. Ai jo vetëm un, por edhe stafi që kujdesesh për të kish rrëmbyer zemrën e tij. Dashurin, ishte një pacient që të falte shumë shumë dashuri. Nuk dinte të thoshte ku kishte dhimbje, sepse nuk donte ta tregonte atë. Dhe aty pash edhe familjen e tij, kujdesin që kishin ndaj tij dhe atë prekjen, qarjen. Unë e përjetova sikur isha pjesë e familjes së tij. Edhe atë bëra dhe shkrim. Në fakt, pavarësisht se nuk është e botuar, por është e postuar. Po, në fakt, këto janë pjesë e jetës së çdo njeriu, në fakt, për punën që bën, dhe sigurisht që gjeni frymëzim nga puna që bëni, mbusheni me emocione, sigurisht i elaboroni ato pastaj në letërsi. Megjithatë, përveç poezisë, ju edhe pikturoni shumë bukur me sa dim. Nga ju ka lindur pasioni për pikturën dhe si e keni zbuluar këtë anë tjetër tuaj? Unë adhuroj artin, është, se jam mund të them edhe është pjesë e familjes time, sepse kam dhe pjesëtar të tjerë të familjes që miren me art, por pikturën, si e ka thënë edhe piktori që në pikturë ti shikon poezin, në poezi ti shikon pikturën. Është ajo që unë në pikturë hetë, mundohen të hedhin ngjyra. Atë që ti përjeton, qoftë edhe diçka që të gëzon, ose qoftë edhe diçka që ty të prek, unë mundohem që... Pra i shikoni të lidhura bashkë me njëra tjetër. Nuk mund t'i ndaj dot. Interesant. E fundit, ju keni ardhur nga Filadelfia për të sjellë çmimin Tinka Kurti. Kujt ja sillni? Pse ky çmim? Po, në fakt, kjo është tepër e veçantë për mua, ta bie këtë çmim, sepse unë e bie në emër të gjithë grave shqiptare në emigracion. Sepse Tinka Kurti është një shembull për as, për neve, më falë. Është një shembull për ne, është frymëzim, sepse Tinka Kurti është zonja e parë që ka dalë në ekranin shqiptar. Dhe prej saj, ne marim forcë, marim, themi, jeta është e jona dhe ne do luftojmë të bëjmë për para. Kjo është, unë ndjem shumë shumë e lumtur të përfaqësoj të gjitha gratë shqiptare dhe ta bia të çmim në emër, jo vetëm nga ana ime, po në emër të gjithë grave të emigracionit, jo vetëm në Filadelfia, po në bashkë Shqipërisë. Faleminderit shumë që ishit me ne në studio. Faleminderit ju. Dhe sukses në gjitha iniciativat dhe angazhimet tuaja në vazhdim. Faleminderit ju. Faleminderit shumë. Faleminderit.